data 15 shtator, shënon dhe mbylljen e sezonit veror në qytetin liqenor të Pogradecit. Si të shprehet edhe Drejtoria e Turizmit, Kulturës dhe Rinis Loridela Beqari, pavarësisht kushteve të vështira për shkak të pandemisë, ky sezon ka qenë i suksesshëm. Sezoni pritet të përfundonte në datën 1 të muajit shtator, por për shkak të kërkesave të larta nga ana e turistëve, mbyllja e sezonit u shty deri në datën 15 shtator. Edhe pse pandemia ka qenë një nga tematikat më të përfolura, kohët e fundit siç e dimë të gjithë, normalisht që ka kufizuar një pjesë të mirë të aktiviteteve me numrin e pjesëmarrjes së qytetarëve, por edhe me siguri dhe me krenari të madhe që Pogradeci ka qenë ndër prioritetet ose ndër përzihet kryesore për sa i përket turistëve gjatë këtij sezoni turistik. Normalisht që sezoni ishte i frekuentueshëm, sepse qyteti Pogradeci të vit kishte dhe risi, si që është sheshi të rënda apilave, dyfishimi së përfaqes së plazhit publik, rojet e plazhit e të tjerë më radhë. Kështu që mendoj që ka qenë një sezon mjaft i mirë dhe mjaft produktiv. Ndërkohë, Beqari bën me dije se këtë vit është dyfishuar si përfaqja e plazheve publike, duke siguruar kështu hapësira të bollshme për turistët. Ne vendosëm që të dyfishojë si përfaqja e plazhit publik dhe vetëm bizneset që operojnë të vendosin shezlonat e tyre për të ofruar kushtet e duhura për turistët. Kështu që besoj dhe mendoj që ishte mjaft produktiv si sezon dhe nuk pati pa kënaqësi për sa i përket turistëve dhe frekuentimit të plazhit, qoftë publik apo qoftë privat, për sa i përket edhe koordinimit me bizneset private. Sigurisht që pandemia solli ato pjesë që ne të gjithë e prisnim realisht, por besoj se ishte mirë, nuk do të thoja që ishte në ato statistika që ne prisnim, sepse pandemia bëri të vetën, kufizoi edhe frekuentimin e turistëve të huaj, por duke shpresuar që viti tjetër do të jetë më i lehtë për sa i përket edhe virusit COVID-19, ne mendojmë që të kemi një sezon produktiv qoftë edhe ndaj turistëve të huaj. Beqari shpreh se synimi i Drejtorisë së Turizmit, Kulturës dhe Rinis është që të krijojë për qytetin e Pogradecit dhe të ofrojë për turistët një sezon turistik që shtrihet tek të katërt astinat.